Mirë u gjej, zonja dhe zotri. Mirë se u gjej, të rinjët e reja, roft labëria trime. Mirë se u gjej në zemër të Kurveleshit, në tepelenën e historis, në tepelenën Ali Pashës, në tepelenën e krenaris, dhe këtu bashk me vlezit dhe motrat tona, afër nga Memalijaj, dhe afër përmetit e këllqyrës e frashëllive, këtu, ku për sheku i me radhë, ka raur zemra e Shqiptaris, mirë se u gjej, faleminderit për mikpritjen tuaj! Rrugtimi ynë sot, ka nisur nga jugu, e do të përfundoj në veri, ka nisur nga Saranda, e do të përfundoj në Tropoj, por jo, nuk do të ndalet aty, dit pas dite, deri me 25 prill, deri sa ne, këtë energji, ta kthejm në vot për ndryshim, vot për numrin 9, vot për Shqiprin, vot për Tepelenën, vot për Labrin, vot për Shqiptarët. Ndaj, jam i mbushur me entuziazëm, sepse entuziazëm shpres besim të ndryshimi shoh në syt e çdo kujt që takoj. Të nënave, për fëmijët e tyre, të babalarve, që kërkojnë siguri për të ardhmen e familjeve të tyre, ndaj ju ftoj që këtë energji t'i është zakonshme, ta konsiderojmë të pakufi, t'i hapim e t'i zgjerojmë radhët e bashkimit për ndryshim të aleancës së fitore së gjithë Shqipërisë dhe gjithë shqiptarëve. E të mirë presim aty të gjithë vëllezërit dhe motrat tona, të cilët presin me pa durim ndryshimin, ndryshimin e vërtet për çdo shqiptar. Kudo në këto ditë, e në këto javë të jashtëzakonshme, takoj nëna të shqetësuara për fatin e fëmijëve të tyre, që janë apo që duan të largohen, e të tjera me sytë mbushura me lot nga fëmijët e larguar në emigracion për shkak të 8 viteve dështim, 8 viteve premtimet pambajtura, 8 viteve të mbushura me gënjeshtra. Tepelena nuk i duron gënjeshtrat, përmeti dhe këllqyra me Memalijaj nuk i duron gënjeshtrat. Këto treva krenare që kanë prodhuar figurat më historike si Ali Pasha e vëllezërit Frashëri nuk mund pranojnë 8 vjet gënjeshtra dhe pastaj të njëjtin dështim të trokas për herë të tretë në dyert e punojës, e punëtorve, e buqve, e banorve të Tepelenës, Memalijaj, këllqyres dhe përmetit. Por, ai që ju la 8 viteve numro, po vjen prap, po troket prap, mos ja hap një dere të keqes për herë të tretë, ai që nuk bëri asgjë për 8 vite, nuk bën dot më asgjë. Nënat që takoj duan shkollim dhe punësim për fëmijët e tyre. Babalarë duan vende pune të sigurta, paga më të larta. Fermerët duan subvencione mbështetje, si që marrin vëllezërit tanë në Kosovë apo në Maqedoninë e Veriut. Ju doni dhe meritoni që pasuria më e madhe në botë, uji, të jetë pasuri dhe bekim për familjet tuaja. Ja tek shtrihet vjosa, vjosa e bukur, një nga bukurit perlat e natyres shqiptare, një nga perlat e mitologjis, dhe ky burimi pashteshëm uji duhet të kthehet një burim pasurie, duke për të mundur
çete pelena, me malije, këlqyra, përmeti e gjithë kjo zonë të përfitoj nga turizmi, nga zhvillimi, nga mikpritja që është tradita juaj. Por nuk e haroj as kur Veleshin, ku 8 vite dështime, po thuj se i kanë zbrazur fshatrat, fshatrat e kur Veleshit, ku janë po thuj se 90% e banorëve të larguar, për shkak të mungesës totale të mbështetjes. E di fare mirë, ju e dini i njo fare mirë, nga bënqa në një vitë në regjin. E dini që bashkë e filluam rrugën, sot po ju them, bashkë do të vazhdojmë, deri në bërsh rrugën e bregut, që do të dalit të pelena dhe kur Veleshin, me trevën e bregut, e do të bëjt mundur, që zemra shqiptaris, zemra labris, tjetë zemër e zhvillimit ekonomik dhe turizmit për çdo shqiptar. Sepse qeveria jonë do tjetë qeveri e gjithë shqiptarve, vlezër dhe motra, zonja dhe zotri, 8 vite i ka lënë në balë të gjithë shqiptarët, i ka lënë në balë të djathtë e të majtë, ndaj dhe praktisin të pelenën, kur Veleshin, shtëpit e tyre, të djathtë të majtë, sot ju them, bashkojmi, të gjithë bashkë, për ndryshim, duke votuar aleancën për ndryshim, sepse nuk ka ndryshim, pa e larguar, atë që 8 vite e lash Shqiprin vend numro, atë që për 8 vite nuk bërë asgjë, e nuk u kujtua për asgjë tjetër, përveç se thumba, batuta, arrogancë dhe tallje në kurriz të prindërve, në kurriz të fëmijëve, në kurriz të familjeve shqiptare. I them sot çdo shqiptari, unë do t'jem kryeministri i gjithë shqiptarëve pa dallime politike. Programi ynë, plani ynë i punës, do të bëjë mundur zhvillimin ekonomik, punësimin, pagat, mbështetjen e fermerit shqiptar, që tjetë edhe i krenartë dhe poka që i pëkëmbur nga ana financiare dhe ekonomike sa vlesërit e tyre në Kosovë. Por, që ndryshimi të bëhet i mundur, këtë e keni në dorë ju, që ndryshimi të vi, duhet jemi bashkë për 25 prill e të votojmë numrin. Votoni numrin 9 për fëmijët tuaj, votoni numrin 9 për familjet tuaja, votoni numrin 9 për punësim, paga, pensione dhe dignitet, për ndryshimin e vërtet, votoni numrin, sepse vetëm kështu do të bëjmë realitet shpresat tuaja për ndryshim, besimin tuaj palëkundur tek vetvetja, tek familjet dhe besimin atyre që është lëkundur nga 8 vite keq qeverisje. 8 vite vend numro e keqa troket prap në derë. A do t'ja hapë të pelena atere të keqes? 4 vjetë të tjera si këto që shkuan, do t'jen shkatrimtare për Shqiprin, do t'jen fatale për të pelenën, për kur Veleshin. Nuk është zgjidhja që të sjellin punëtor nga Bangladeshi në kur Veleshin dhe Shqiprin e zbrazur nga shqiptarët. Zgjidhja është të sjellim investimet në Tepelen, në Kurvenesh, në Përmet, në Këqyr, në Memalia, a në bashkë Shqipëris, dhe ata mbajmë këtu rinin tonë të mrekullueshme. Ju drejtohem në veçanti ju, ish minator dhe minator në pension të zonës e Memalijajt, me të njëjtin mesazh që dhash nga Bulqiza, me të njëjtin mesazh që dhash nga Prenja, si brenda 6 muajve të parë statusi minatorit, statusi atyre që kanë kaluar jetën e tyre në tokë, përfshir afro 14.000 pensionist minator, do të negociohet
dhe do të miratohet nga qeveria e ndryshimit që do të votoni me 25 prill. Vlezë dhe motra. Bashkë për ndryshim. Ky besim, ky entuziazm, kjo shpresë nuk do ndale deri me 25 prill. Ju ftoj minut pas minute ta vazhdojmë këtë maraton të shpresës, ta vazhdojmë krah për krah këtë marsh drejt ndryshimit. Për shpresën që ndizet, erindizet në zemrat e çdo familje shqiptare, me 25 prill, votoni numrin për fëmijët e shqiptarve, për të ardhmen e tyre, për dritën e syrit të prindëve shqiptar, votoni numrin për t'i dhënë fund poshtrimit, derteve, halleve, varfrisë fermerëve shqiptar, për t'i sjellë ata në një hapë me vëllezërit ta nga Kosova, me fermerët e Maqedonisë, për t'i bërë krenar për djesë të balit, për t'i bërë të shiojnë pasurin, për cilën punojnë nga mëgjesit e rindark, votoni numrin për Shqiprin drejt Europës, për hapjën e negociatave, për Shqiprin antare të bashkimit Europian, votoni numrin bashk për ndryshim, votoni numrin, Shqipria fiton, fitore!